Gruaja ime është një kopësht të filtisht. Supet e saj janë lule të ndriçme dhe të lëmuara. Dhe nën to, lule të reja e të mpreta të gjimve të saj të vegjël dashuror, qëllim të lartë. Dora e saj është 5 lule. Mbi barku në bardh, qëndron një lule finoke në formë ëndre. E duart, lule shumë të pastra, të mrekullueshme.